Maqedonia e Veriut dhe Kosova kanë vend të rëndësishëm me rolin e tyre aktiv për të arritur stabilitet të përhershëm, fqinësi të mirë dhe prosperitet ekonomik në këtë pjesë të Evropës, tha presidenti i Maqedonisë së Veriut Stevo Pendarovski. Sipas tij, ardhmja e përbashkët në strukturat euroatlantike paraqet investim për stabilizim të mëtejshëm dhe prosperitet të Ballkanit Perëndimor. Dua ta riafirmoj qëndrimin ton se mbështesim aspiratat euroatlantike të Kosovës dhe Republika e Maqedonisë së Veriut është e gatshme t'i ndajë përvojat e saj lidhur me procesin e reformave. Mbështesim vendimin e BE-s për liberalizimin e vizave për Kosovën dhe aktivisht mbështesim pjesëmarrjen e Kosovës në formatet e ndryshme rajonale dhe kontinentale të bashkëpunimit, tha Stevo Pendarovski, presidenti i Maqedonisë së Veriut. Vizita e presidentes së Vjos Osmani në Shkup vjen pas një javë jashtëzakonisht të suksesshme në rrugëtimin euroatlantik të Kosovës. Por presidenti Osmani paralajmëron për rreziqet nga ndikimi rus në Ballkan. Shqiptarët kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë forcë e rëndësishme shtytse drejt ndryshimeve pozitive si dhe në arritjen e aspiratave euroatlantike të Maqedonisë së Veriut. Është me rëndësi që të vazhdohet përkraja dhe fuqizimi i shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut në të gjitha sferat e shoqërisë, si qytetar të barabart e kontribues kyç në avancimin e Maqedonisë së Veriut. Shpresojmë që sa më parë të shohim edhe finalizimin e autostradës prej 12 kilometra që lidh Shkupin me pikën kufitare me Republikën e Kosovës. Kjo rrugë do të na ofrojë edhe më shumë dhe do të na krijojë mundësi më të mëdha për shkëmbime të shumë anshme për fshi në ekonomi. Nuk u harua as edhe situata në veriun e Kosovës, ku sipas presidentes Osmani, serbët në veri janë të shantazhuar nga struktura kriminale që dirigjohen nga Beogradi. Dy presidentët kanë biseduar edhe për situatat e brendshme në të dyja vendet, procesin e integrimit evropian dhe për mundësinë e thellimit të këmbimit tregtar mes së dyja vendeve, i cili vitin e kaluar ishte 482 milion euro, kurse Kosova është në mesin e 20 vendeve me të cilët Maqedonia e Veriut ka bashkëpunim më të madh ekonomik.